Do të rikthehemi edhe njëherë tek aktualiteti jon, kriza energjetike që është njoftuar në një deklaratë në fakt që ka bërë buj goxha nga kryeministri Edi Rama pak ditë më parë, çka ka ngjallur dhe reagimin e shoqërisë civile, e cila sot ka zhvilluar një protest. Do ta sjellim këtë bisedë në fakt në një kënd tjetër dhe në një kënd vështrim tjetër, sepse sa i takon sektorit energjetikës, një nga mekanizmat e shpëtimit ka qenë linja interkonjeksionit me Kosovën dhe do ta shohim në kontekstin e bashkëpunimit rajonal, duke qenë se edhe samitet ndryshme janë zhvilluar dhe kanë prodhuar shpeshherë debat dhe pritshmëri për rezultatet ndryshme. Kam komunikim të drejtë për drejtë Tomor Avdijan nga Prishtina për të kuptuar më mirë se në çfarë fazë është ky projekt dhe çfarë shifrash do të prodhonin zbatimi dhe implementimi ti dhe gjithashtu do të shojmë me vëmendje edhe në situatë është Kosova në aspektin energjetik. Të morë më mbrëmat, për shëndes. Mund të fillojmë me këtët fundit, pra, çfarë realiteti kanë Kosovë, sa i takon energjetikës, furnizimit me energji? Faktikisht, muajve të fundit dhe viteve të fundit, furnizimi me energji elektrike në Republikën e Kosovës ka qenë një furnizim i pranueshëm dhe pa ndonjë krize eventuale ose ka pasur thuajse mungesë fare të vogël të energjisë, vetëm në raste kur ka pasur defekte të ndryshme në transmetimin e lartë ose në operatorin e shpërndarjes kethësit siç është këtu. Por gjithsesi ajo çfarë është më rëndësishme në këtë fazë duket që kapacitetet e prodhuese të korporatës elektronike të Kosovës së Kekut janë në një maksimum prej 800 deri në 1000 megavatësh, por pra prodhimi është në kulmin e saj të lartë të prodhimit edhe për faktin se siç duket qeveria e Kosovës është duke marrë masat për një krizë energjetike sipas burimeve të adicionente që ka arritur të mënë brenda e qeverisë së Kosovës, është një plan masash i cili është duke hartuar pra për të përballuar këtë krizë. Por ajo çfarë është më rëndësishme në këtë debat është se kriza mund të ketë përfshirje dy palëshe, pra rajonale dhe më gjerë, dhe në këtë rast korporata ka shtuar mundësitë e saj për prodhimin e energjisë elektrike, gjë që mund të shkojë kjo edhe në shpërndarjen e saj, pasi në bazë të një marrëdhënie. Po, kuptojmë pak më thjesht, pra, po të dëgjojmë me vëmendje dhe thuaj që edhe Kosova ka një plan për të përballuar një farë krize për energjinë, po mund të flasim në shifra dhe të thjeshta mbi çbaza prodhohet energjia në Kosovë dhe sa përqind mendohet që qeveria me këtë plan që ti po thua do të përmbush për kërkesat e qytetarëve. Duhet ta bëjmë të qartë se prodhimi energjetik i Kosovës është i përfshirë në 100% e mas 100% në termocentrale. Pra, e gjithë prodhimi i cili konsumohet brenda pa importe realizohet në bazë të termocentralëve, të cilat janë të ndërtuara rreth viteve 70 dhe në fillim të viteve 80, termocentrali Kosova A dhe Kosova B, të cilet prodhojnë një kapacitet të rreth 800.000 megavatësh energji elektrike gjatë 24 orëve. Pra, kjo energji prodhohet në sistemin termo, pra me anë të qymërgurit, e cila energji përdoret pra në gjatë kohës për 24 orë. Por duhet të themi edhe një fakt, një detaj tjetër, se kjo energji gjatë kohës që prodhohet nuk mund të ulet në kapacitetet e saj, dhe në rast kur ka të pritë, pra, si rasti i kësaj, ku pas orës 21 dhe 22, në bazë të informacioneve që kemi nga Korporata Elektronike e Kosovës, KEK, kjo sasi nuk i përmbushit e kalon përmbushit e këtyre interesave pra për qytetarët e Kosovës, dhe kjo duhet të shpërndat ose të shitit. Ose të tërgohet në rritin energjetike të Europës për të mbajtur si një bonus ekstra. Ose mund vinte në Shqipëri, apo jo? Pra, kjo ka qenë dhe qëllimi interkonjeksionit, apo jo? Kjo është rëndësishme, pasi 3 vjet më parë është finalizuar pra futja në punë edhe interkonjeksionit 400.000 kW mes të Tiranës dhe Prishtinës e financuar drejt për drejt nga banka Gjermane, KFV. Pra, edhe kjo transmetus e përballon të energji, po të interesuara rreth këtij fakti dhe a ka pasur kërkesa direkte nga qeveria shqiptare apo autoritetet e larta atje për mbarvajtjen ose dërgimin e kësaj sasie e cila tepron në një masë rreth 200 megavatësh pra në këtë periudhë kohore,
kanë informuar pa adicionen se nuk ka pasur në kërkesë të tillë deri në këtë moment nuk ka pasur të pasuruar as nga ana shkresore dhe as nga ana zyrtare një kërkesë të tillë nga qeveria shqiptare, pra që këtë sasi të energjisë ta dërgojnë rrjetin 400 kW në drejtim të Tiranës, pra për mbushjen e nevojave në pasi që shka deklaruar atje kryeministri Rama, është një krizë të thellën energjetike. Tomor, përmende pak më parë një plan që qeveria është duke hartuar ose e ka hartuar tashmë. Këtë presim të në saksosh ti, ku do të adresohet, pra cilat grupe sociale do të shënjestroj këtë plan qeverisës? Pra do t'ja para, ka një mënyrë të përcaktuar tashmë? Faktikisht këtu operatori shpërndan dhe ka një dorë të ngrohtë për të gjithë qytetarët për faktin se pas orës së 21 të mbrëmjes së të gjitha anvisa shtëpiake duke përfshirë këtu edhe ato të bizneseve të vogla energjinë e marrin me 30% më lirë në tregun e saj dhe gjatë përdorimit. Pra kjo është një rregullativ që ka rregullatori energjetike shtetërore që li monitoron qeveria. Por në rastet e tjera, qeveria si mas një plani thotë se mund siguroj avans për importimin energjisë elektrike në ko krize, po në fazën finalit, në këtë fazë që jemi duke biseduar, burimet e adicionit pranë qeverisë dhe Ministrisë Energjetikës nuk kanë konfirmuar që shpejtit të implementohet këtë plan, po janë duke marrë masa imediate. Dhe ajo që farë është të nëndësishme në mesë dy vendeve, pra të themi se kjo sasi energjie që nga dita sot, me dhe ditët tjera në vazhdim, vazhdon të teprojnë në rritin e energjetit të Kosovës, e cila fare mirë mund të përdoret drejt e Tiranës për nevojat e plësimit e kërkesat të gjëtarëve atje, për arsye se konsumi këtu pasorës 21 të mbrëmjes zvoglohet dhe kjo energji për rrëth të 200 dhe në 400 MW duhet të shpërndahet në rritet rajonale ose të tërgohet si bonus në rritin energjetit të Europës. Dhe kjo nuk mund të ndalohet për arsyen që ja tham më lart sepse prodhimi është në termo dhe ajo ka kosto të madhe nëse fiket në termocentral ose në radiator i këtij termocentrali për arsye se ka kosto të gjatë dhe prindezin e tij duhen më së pakti 6 deri në 8 orë deri në funksionalizimin e këtij dhe ka kosto të lartë pra prindezin ose fikjen një prodhimi ose një gjeneratori. Falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam bashkë dhe për shkrimin e situatës në Kosovë në kontekstin shqiptar. Tashmë ishim me Tomor Avdijan drejt për drejt nga Prishtina.